Përshëndetje të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në edicionin e lajmeve këtu në Televizionin Opinion. Qytetarët thonë se mungojnë vend parkingjet në qytet, zyrtarët pohojnë se parkingjet ekzistuese shfrytëzohen vetëm 40%. Ecmendryshe thotë se po vazhdojnë punimet në ndërtimin e bibliotekës pa e marrë ende pëlqimin nga Ministria e Kulturës. Policia në Prizren njofton se ka arrestuar dy të dyshuar për plaçkitje. Themi I zhvillimeve të ditës së sotme, trashëgimia e Prizrenit si një pasuri e çmuar kulturore bart në vetë edhe një problem të trashëguar. Janë këto rrugët të ngushta, sidomos në pjesën qendrore të qytetit, të cilat janë të ngarkuara me vetura të përkuara pa asnjë kriter. Qytetarët ankohen për mungesë të parkingut, ndërsa zyrtarët komunal dhe ata policor ankohen për mungesë të ndërgjegjes së ngasësve dhe parkimit të tyre pa asnjë përgjegjësi në trotuare. Trashëgimia e qytetit të Prizrenit është një ndër pasuritë më të çmuara të qytetit, por në këtë drejtim qyteti Prizreni, sidomos pjesa e vjetër, ka trashëguar dhe një problem: rrugët e ngushta dhe mungesa e vend parkingit në qendër të qytetit. Veç kësaj, dhe dëshira e qytetarëve që me veturat e tyre të parkohen sa më afër qendrës është një problem në vetë që shkakton pamje të keqe, sidomos në rrugët kryesore për në qendër të qytetit, nga stacioni policisë në Prizren e deri te posta e qytetit. Zyrtarët komunal njoftojnë se në qytetin e Prizrenit janë 11 parkingje publike dhe 27 parkingje private. Sipas shoqërisë civile, dhënia e parkingjeve publike në menaxhim duhet bërë duke respektuar ligjet, ndërsa opozita thotë 16 vjet pas luftës ky problem nuk ka marrë zgjedhje. Opozita thotë se është e pakënaqur me dhënien në shfrytëzim të hapësirave publike. Sipas tyre nuk ka transparencë në tender, por këto ankesa ngelen vetëm në letër apo në promocime për media. Vazhdimisht edhe në mandatin e kaluam, edhe në këtë mandat kemi dhënë vërejtje për mënyrën e menaxhimit të vend parkingjeve të parkingjeve të qytetit, që është njëra ndër pikat më të topta, një pikë e zezë e qytetit Prizrenit. Dhe këto parkingje janë dhënë në mënyrën më jo transparente të mundshme. Dhe nuk e di cili kriter është zbatuar për dhënien e tyre në menaxhim. Asnjë kriter të vetëm, as tender nuk ka pas. Zakonisht për dhënien e pronës publike në shfrytëzim do duhet tender dhe do duhet të konkurrojnë në operator, të përzgjidhet ai që ofron kushte më të mira, në radhë të parë për pushtetin, po pastaj edhe për qytetarët e Prizrenit. Dhe kjo është një nga ndër pikat që ne në mënyrë sistematike në përmbledhje të kuvendeve kemi dhënë, të kuvendit kemi dhënë vërejtjet tona, megjithatë asnjëherë nuk I kemi marrë përgjegjen e duhur se si do duhet menaxhuar. Ka të hyra të jashtëzakonshme për parking, sepse qyteti I Prizrenit është jashtëzakonisht I frekuentum dhe nuk e dim se çka bëhet me gjithë ato mjete dhe si në çfarë mënyrë menaxhohen. Punëtimet që janë bërë shumë sipërfaqësore kanë dalë në konkludim se nuk është respektuar ligji për dhënien e shfrytëzim të pronës komunale gjatë dhënies në shfrytëzim të pronës komunale të Prizrenit për parkingjet në Prizren. Dy janë llojet e problemeve. E para, dhënia e shfrytëzimit të pronës komunale duhet bëhet në ankan publik, sipas këtij ligji. Nuk mundemi me një vendim të janshëm pa një ankan të hapur me jap dhënë kërkuina pronën komunale. Absolutisht, kërkush nuk mundet me e bëhet këtë. Se cili që vepron jashtë kësaj norme e shkel ligjin. Por ndryshe thonë zyrtarët komunal, Hasan Hasani, drejtori shërbimeve publike, pohon se dhënia në shfrytëzim e parkingjeve nga komuna është dhënë në bazë ligjore. Ai thotë se parkingjet nuk janë të mjaftueshme, por shkron se parkingjet aktuale shfrytëzohen vetëm 40%. Si marë sondazhi që kemi bërë drejtoria shërbimeve publike, kjo është me rëndësi për gazetarët, me ditë edhe për zonjën, diku 40% shfrytëzohen parkingjet të cilët ekzistojnë mesatarja. Prandaj qofse nisemi prej asaj se a mjaftojnë, unë thamë se nuk mjaftojnë, qofse do shfrytëzohen 100%, sigurisht që jo, mirë po levizjen e lirë qytetarëve nuk e siguron komuna e Prizrenit, levizja qytetarëve sigurohen nga policia e Kosovës, dhe unë e bëthamë vetëm qofse duhet lejoni ta përmendin një parking shumë modern, Eurocentri që është, një parking pikturit si ka as 500 metra, ka diku 400 vende, po ja 260 janë dispozicion për qytetare, është modern, është me senzor, I plotëson gjitha kushtet. Komuna, këto ditë për asfalton edhe rrugën, për e bon rrugën ma pranushme, ma funksionale, mërën edhe ditët e tjetë edhe rruga përfundume që do të shërben edhe ki biznisi, po me ndojë se këtu
këtu kemi interesant është, çmimi është 50 cent, dhe por pas çdo 4 orë shkon 30 cent, janë çmimet para hyrjes, pas orës 8 shkon 25 cent, dhe pas orës 12 është 20 cent. Tash, këto janë mundësi. Edhe qytetarët ankohen se nga sesit e makinave parkojnë vend dhe pa vend duke i rrezikuar qytetarët dhe sidomos fëmijët. Ata parkojnë veturat e tyre duke i mbuluar tërsisht trotuarët dhe trotuarët janë plot makina si në qendër si në lagjet periferike. Neve si kamsove na po mundemi më gjindë, por dikush tjetër që i pengon hyrje dalje të shtëpisë vetë, ka ndonjë skut të shtëpia, aty ne i pengon. Fëmijët sën po dalin qysh duhet, po duhet kujdes me pasë. Po dalim edhe na me nipa, me sërnipa, qështu, po dalim mos me shkel, gjishka, po granë qysh du, po dojnë regula, kurfa regula s'ka. Policia në anën tjetër thotë se qytetarët në momentin kur pajisen me patent shofer, ata vedisohen, por ata duke parkuar vende pa vende, ata janë të pandërgjegjshëm, dërsa gjobat fare nuk i ndërgjegjsojnë dhe përkundër numrit të madh të tyre. Shpesh përzihen fjalët vedisim në komunikacion e ndërgjegjsim. Ne prej policisë konsiderim se në momentin që një vozitës pajiset me patent shofer, ajo është një vedishëm. Mirë po, vërtet në një mënyrë mungon ndërgjegja e shfrytëzimit të hapsirave, të parkingjeve ku komuna nuk janë të pakta. Nëse shiqojmë qytet, nuk janë të pakta e parkingjet. Do më thënë 27 parkingje private dhe 11 publike. Esenca është, do më thënë, si qytetarët në një mënyrë kanë arrit me kriju një loj praktike se a i mundet me parku veturën para një lokali ose që vapture ku du t'i ketë ta afer gjitha gjonat. Me ju dhënë një statistikë shemëll sa gjoba këndërvajtjen trafik është numër i malë. Kur e shqyqonë realisht edhe mës me arrit efektin në një mënyrë edhe vetë zyra për planifikim dhe zhvillim në kuadrë drejtorisë në vazhdimisht do më thonë në propozon me plane keni pa që ka njerë ndërmarim edhe aksione pak matë koordinume në njërë që me normalizu sa do këto situatën e trafikot. Në vitin 2014 kem shqiptu diku 5.174 gjoba trafiku vetëm për kundërvajtën trafik. Këtë vit kem diku të numri 1.000 kem arrit mes jem kuartalin e par aty kem arrit nëse shqyqonë si numër është numër i malë. Mirë po, a jem natë knaqën, me gjendjen jashtë nuk jem të knaqën. Mungesa e parkingjeve ose mungesa e ndërgjegjes e qytetarëve cila do që tjetë ose të dyja së bashku, qendrën e qytetit të Prizrenit dhe sidomos rrugën, nga stacioni policisë deri te posta kryesore e shëndrojnë gjithë ditë në një vend pa trotuar, sepse ato janë të mbushura me makina, faji vazhdon të mbetet jetim, dërsa fajtor nga pak jemi të gjithë ne, pa përjashtim. Ecma ndryshe gjatë ditëve të fundit ka përcjellë me vëmendje zhvillimet rreth projektit për ndërtimin e bibliotekës në afërsitë të shkollës së vjetër Ryshdie dhe përmes një komunikate thotë se punimet në këtë objekt po vazhdojnë pa pëlqimin nga Ministria e Kulturës. Përmes një komunikate shpërndar për media, organizata e smëndryshe thotë se në bastë informatave të marra nga Ministria Kulturës, Rinis dhe Sporteve, rezulton se këtë digaster endi nuk ka dhënë pëlqimin përfundimtar për projektin e ndërtimit të bibliotekës. Dërkohë në sajtë të vëzhgimit në terren, shihet se tashmë punimet në këtë hapësir ka nisur. Në shkresën elektronike të Departamentit të Trashëgimisë Kulturore të MKRS-së, theksohet se kjo ministri ka shqyrtuar projektin e dorëzuar nga Komuna e Prizrenit, konform rekomandimeve të komisionit ku është kërkuar rishikimi dhe plotësimi i projektit. I njëjti projekt nuk është i plotësuar në tërsi. Për këtë kemi kontaktuar me drejtoritë përkatëse të komunës dhe me gjithë vullnetin dhe zotimin e tyre, projekti ende nuk është dorëzuar i plotë. Si i tillë nuk është miratuar nga MKRS, thuhet në shkresën në Ministrisë e Kulturës, Rinisë dhe Sporteve. MKRS ka konfirmuar po ashtu se është informuar nga qendra rajonale për trashëgimi kulturore në Prizren për fillimin e punimeve dhe se tashmë ka pranuar dhe raportin e partë të vizitës në terren. Në këtë situatë është e qartë se për realizimin e këtij projekti Komuna e Prizrenit ende nuk i ka përmbushur procedurat e duhura ligjore. Ecmë ndryshe në muajin janar ka evidentuar se Komuna e Prizrenit ka vënë gurthemelin për ndërtimin e bibliotekës pa marrë pëlqimin e MKRS-së.
derisa tani më edhe po e vijojnë punimet pa i përfillur kriteret ligjore. Ecë ndryshe përkujton se ish shkolla e Rishdijes është pronë e mbrojtur me trashëgimin kulturore në listën e mbrojtjes së përkohshme të MKR-së dhe si e tillë meriton që të ketë një kujdes më të shtuar nga institucionet. Ecë ndryshe e bën thirrje komunës së Prizrenit që të ndërpres me njëherë të gjitha punimet në ndërtimin e bibliotekës dhe të ndjek rrugën ligjore të pajiset me pëlqime nga institucionet kompetente. Në anën tjetër, qeveria e Kosovës duhet të reagoj me veprime konkrete në mënyrë që të siguroj ruajtjen e vlerave të trashëgimisë kulturore në këtë zonë të mbrojtur, thuhet në fund të komunikatës organizatës ECM ndryshe. Policia në Prizren ka arrestuar dy personat e cilët dyshojnë se në 24... Policia në Prizren ka arrestuar dy personat e cilët dyshojnë se në 24 mars në hyrjet autostradës kanë ndaluar një automjet dhe kanë plaçkitur. Policia në Prizren ka arrestuar dy të dyshuar për plaçkitje, sipas një informimi për media nga zyra për informim e drejtorisë rajonale të policisë në Prizren, dy të dyshuarit të maskuar dhe të armatosur me pistolet me 24 mars rreth orës 19:55 minuta në hyrje të autostradës në drejtim të Veriut me dhunë kanë ndaluar një automjet të llojit pikap, i cili po barte ilaçe dhe fizikisht e kanë sulmuar shoferin, të cilin e kishin larguar nga timoni me qirast i agrabisin makinën dhe ikë në drejtim të panjohur. Pas pranimit të informacionit, shumë njësi të policisë ishin vënë në ndjekje të dyshuarve të cilët pasi e kishin vërejtur se nuk do të mund të shpëtonin ndjekjes policore, e kishin braktisur automjetin e tyre në hyrje të fshatit Atmaq dhe ishin larguar në drejtim të panjohur. Pas kërkimeve intenzive dhe shikimit të pamjeve të kamerave, është bërë identifikimi i të dyshuarve. Jan bastisur tri shtëpi, është gjetur një pistolet me 9 fishek të llojit Ecol Tuna, pashtu janë gjetur edhe shumë vegla punë që dyshohen të jenë të vjedhura, disa prej tyre tani më janë identifikuar nga pronarët, të cilët më parë i kanë raportuar në polici. Është gjetur dhe një substancë e cila dyshohet të jetë narkotik. Është sekuestruar një automjet për të cilin besohet se është përdorë në raste. Pasi është informuar prokurori për gjetjet, i njëjti ka urdhëruar që të dyshuarit të ndalen në masën e arrestit policor. Personave të arrestuar nga policia në gjykatën themelore në Prizren u është caktuar masa para burgimit në kuzgjatje 30 ditë. Gjyqtari procedurës paraprake në Departamentin e Krimeve të Rënda i Gjykatës Themelore në Prizren vendosi ndaj të pandehurve Baki Gashi dhe Dibran Gashi nga Prizreni të caktohet masa e paraburgimit për shkak të dyshimit të bazuar në bashkryerje. Kanë kryer veprën penale grabitje, ndërsa Baki Gashi dhe veprën penale mbajtje në pronësi, kontroll ose posedim të paautorizuar të armëve. Sipas njoftimit të gjykatës, të pandehurit do të mbahen në paraburgim në kozgjatje prej një muaji, i cili do të llogaritet prej datës 27 mars 2015. Të pandehurit dyshohen për shkelje të kodit penal. Ata me datën 24 mars 2015 rreth orës 19:55 minuta në vendin ku po bëhej kyçja për në pjesën veriore të autostradës në bashkëveprim dhe me marrëveshje paraprake kanë vepruar në mënyrë kundërligjore duke përdorur dhunë dhe armë në vendin publik. Ata të armatosur kanë dalur automjetin të cilin e drejtonte i dëmtuari i pikëm nga Prishtina ndaj të cilit kanë përdorur dhunë duke drejtuar dhe mbajtur pistoletën në trupin e të dëmtuarit me qëllim të përfitimit të kundërligjshëm të pasurisë. Kjo vepër hyn në grupin më të rënd të veprave penale kundër pasurisë, thuhet në njoftimin e zyres për informim të gjykatës themelore në Prizren. Edicionin në lajme vazhdojmë me të tjera zhvillime nga vendi dhe rajoni. Presidentja Republikës së Kosovës, zonja Tifete Jahjaga, priti një delegacion rumun që po qëndron në Kosovë për të njohur me procesin e shtetë ndërtimit dhe zhvillimet politike e ekonomike në vend dhe në rajon. Në takim me delegacionin nga Rumania, presidentja Jahjaga njoftoi për përpjekjet e institucioneve të Kosovës që të forcojnë demokracinë dhe sundimin e ligjit, të ndërtojnë një ekonomi të tregut të lirë dhe të konsolidojnë praninë e Republikës së Kosovës në arenën ndërkombëtare, duke nënvizuar njohjet e pavarësisë së saj. Presidentja Jahjaga po ashtu foli për perspektivën evropiane të Kosovës dhe rëndësinë që kjo agjendë unifikuese bart për stabilitetin e Kosovës dhe të gjithë rajonit.
Në këtë mes, presidentja Jahjaga përmendi dhe rolin konstruktiv që ka luajtur Kosova për të qenë faktori paqes dhe stabilitetit në rajon. Delegacioni rumun në përbërje I cili ishte senatorja senatit rumun, Gabriela Kretu dhe këshilltarët e kryeministrit dhe parlamentit të Rumanisë po qëndron në Kosovë në organizimin e British Council dhe fondacionit për shoqëri të hapur në kuadër të përpjekje për të krijuar raporte mes shteteve që ende nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës dhe vendit tonë. Ministri I punëve të brendshme Skënder Hyseni priti në takim shefin e iniciativës rajonale në fushën e menaxhimit të kufirit dhe migracionit. Në takimin e ministrit të punëve të brendshme Skënder Hyseni dhe shefin e iniciativës rajonale në fushën e menaxhimit të kufirit dhe migracionit, Trp Stojanovski u diskutua për antarësimin e Kosovës në organizata dhe nisma ndërkombëtare dhe rajonale që është ndër prioritetet kryesore të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Po ashtu u diskutua për iniciativën e Ministrisë së Punëve të Brendshme që në formë zyrtare në vazhdimsi ka kërkuar që ka aplikuar për antarësim në këtë nismë. Ministri Hyseni vuri në dukje se antarësimi Kosovës në këtë nismë do t'i kontribuon të stabilizimit të mëtejmë të situatës së sigurisë së rajonit, sidomos çështjeve që kanë të bëjnë me kalimet ilegale të kufirit dhe do bën të shtetin ton të barabartë dhe partner serioz të shteteve të rajonit. Ndërsa Trpk Stajanovski theksoi se pas konferencës ministrore të mbajtur me 10 qershor 2014 në Caftat të Kroacisë ku shtetet anëtare të marrit me unanimitet kanë aprovuar deklaratën përmes së cilës mirëpresin pjesëmarrjen e Kosovës në aktivitetet e marrit. Kjo iniciativë trajton çështjet e bashkëpunimit rajonal në fushën e menaxhimit të kufirit dhe migracionit, duke qenë se kjo është një ndër fushat kryesore edhe në kapitullin 24 të legjislacionit të BE-s. Kosova do përfitonte nga antarësimin e këtë organizat si mekanizëm për të shkëmbyer përvoja më të mira dhe për të ndjekur çastje të përbashkët rajonale për çështjet të cilat ndërlidhen me menaxhimin e kufirit dhe migracionit. Ministria e Arsimit dhe Karitasi Zeceran nënshkruan sot marrëveshje mirëkuptimi për edukimin parafillor. Ministri I Arsimit dhe Karitasit Zeceran nënshkruan sot marrëveshje mirëkuptimi për edukimin parafillor. Me këtë marrëveshje do të pajisen 150 klasa parafillore me inventar dhe material didaktik. Njëkohësisht do trajnohen edhe edukatorët e tyre klasa për përdorimin e materialit didaktik, të cilin e ofron projekti I cili do realizohet në periudhën 3-vjeçare. Marrëveshja ndërmjet Ministrisë së Arsimit dhe Karitasit Zeceran ka të bëjë me zhvillimin dhe zbatimin e bashkëpunimit në arsim parashkollor. Kjo është faza 5 cila ka për qëllim promovimin e një edukimi gjithëpërfshirës për parashkollorët në Kosovë në përputhje me standardet e zhvillimit dhe të mësuarit në fëmijërinë e hershme. Ministri I Arsimit Arsim Bajrami tha se me këtë marrëveshje do të ngrem kapacitetet dhe standardet e veprimit të arsimit parafillor. Shefi I misionit të Karitasit Zeceran Krishnik Basha tha se ky është fillimi I fazës së 5 të projektit të edukimit parashkollor. Ambasadorja Zecerane në Kosovë Kristina Marti tha se fëmijët janë ardhmja e një vendi dhe investimi duhet të jetë shumë më I madh në edukimin e tyre. Ky projekt I cili u nënshkrua do të realizohet në periudhën 3-vjeçare. Ambasada e Shteteve të Bashkuara në Kosovë ka njoftuar përmes një komunikatës se presidenti amerikan Barack Obama ka nominuar zotin Greg Delahi të shërbejë si ambasadori I arshëm I SBA-ve në Kosovë. Ambasada e Shteteve të Bashkuara në Kosovë ka njoftuar përmes një komunikate se presidenti amerikan Barack Obama ka nominuar zotin Greg Delahi të shërbejë si ambasador I arshëm I SBA-ve në Kosovë. Kushtetuta e SBA-ve kërkon që presidenti të marrë këshill dhe pajtimin e senatit të SBA-ve para se të emërojë ambasadoret. Përkundër raporteve të fundit mediale në Kosovë, senati ende nuk e ka mbajtur dëgjimin apo votimin lidhur me këtë nominim, thuhet në njoftimin e ambasadës amerikane në Prishtinë. Ish luftetarët e UÇK-s kanë protestuar sot para qeverisë, ata hynë me dhunë në uborrin e qeverisë të frustruar me mos publikimin e listave të veteranëve. Pas takimit me anëtarët e komisionit, ata morën premtimin se deri në fund të javës publikohen listat. Ish luftetarët e UÇK-s kanë protestuar sot para qeverisë, ata hynë me dhunë në uborrin e qeverisë të frustruar dhe mos publikimin e listave të veteranëve. Pas takimit me komisionin qeveritar, kryetari I Këshillit për mbrojtjen e të drejtave të luftetarëve të UÇK-s, Gjevdet Qeriçi ka thënë se ata kanë marrë premtimin që deri në fund të javës së ardhshme do të publikohen listat. Qeriçi ka thënë se anëtarët e komisionit u kanë thënë atyre se edhe në listat nuk publikohen deri atëherë, edhe anëtarët e komisionit do të bashkohen protestës. Premtimi I anëtarëve
të komisionit nuk është pritur mirë nga një pjesë e protestuesve të cilët kanë thënë se nuk besojnë më në këtë institucion. Organizatorët e protestës kanë riktheksuar se nëse listat nuk publikohen me kohë, protesta do të vazhdojë dhe do të jenë edhe më të dhunshme. Shikues të nderuar të Televizionit Opinion, këtu ishin të gjitha materialet më kryesore të përzgjedhur nga Departamenti i Informacionit. Ju faleminderit për vëmendje, bashkëmirëpafshim.